Rodhën e ka Superliga e Kosovës në basketbol, ku javën e kaluar është zhvilluar Xhiroja 7 dhe ka pasur shumë rezultate befasuese. Avan, po më duket që kualiteti i basketbollit si vjet në Superligë është duke shumë më i mirë se vitin e kaluar. Konkurenca është shumë më e niveluar se sa që ka qenë vitin e kaluar. Pastaj lojtarët e huaj janë shumë më kualitativ se sa që kanë qenë në shumicën e skuadrave në edicionin e kaluar, përveç tek Sigal Prishtina, e cila lojtarët e huaj i ka më pa kualitativ se sa që i ka pas javën e kaluar. Në fakt, për shkak të kualitetit jo të mirë, pa përshtatshmërisë së tyre, është dashur t'i lëshojë edhe dy lojtarë të huaj, natyrisht ata do t'i zëvendësojë, sikurse po flitet. Dhe kjo po shihet me faktin se në ligë më nuk ka asnjë skuadër e cila është e pamposhtur dhe secila skuadër po mundet me mposhtë skuadrën tjetër. Kemi rastin e Befasisë që bëri Feronikli duke mposhtur Rahovecin, mbrëm për shembull Ponte Prizreni e mposhti Golden Eagle Ylvin, ndërsa dhe Lipjani po shihet si që është pasi outsider, por ka një skuadër jashtëzakonisht kualitative. Në vazhdim të shohim raportet dhe analizat të Xhiros së 7 në asist. Ponte Prizreni ka fituar ndeshjen hapëse të Xhiros së 7 të Superligës pasi të shtunën mbrëmë e mposhti Golden Eagle Yllin me rezultat 78-73. Në fitoren e 4 sezonalit të bardhezinjeve nga Prizreni, treshja e basketbolistëve Amerikan realizoi pikë dyshifrore, kurse më efikasi edhe njerë ishte Malcolm Canada me 25 pikë dhe shtoi 6 asistime, 4 kërcime e 3 topa të vjedhur. Kontribut të madh në këtë fitore dha edhe Arnold Sanders me 18 pikë, shtuar 4 kërcime, ndërsa i rikthyeri pas shërimit Elliot Cole luajti me 16 pikë, 2 kërcime e 3 asistime. Paraqitje interesante në këtë ndeshje pati edhe Blend Matoshi, i cili kërcoi u plot 12 herë, prej tyre mblodhi 8 topa në mbrojtje, ndërsa shënoi edhe 6 pikë. Nga ana tjetër te Golden Eagle Ylli, po ashtu 3 basketbolistë përfunduan ndeshjen me pikë dyshifrore. Më i disponuari ishte Altin Morina, i cili ndeshjen e përfundoi me 16 pikë, ndërsa shtoi edhe 2 shtatshe, 7 kërcime, 7 asistime, duke vjedhur edhe 3 topa. Një pikë më pak se Altini, por që ndeshjen e përmbylli me double-double, ishte Jamal McKee. Për 30 minuta sa qëndroi në parket, McKee realizoi 15 pikë, 10 kërcime dhe shpërndau edhe 3 blokada. Listën e lojtarëve me pikë dyshifrore të Therandasit e përmbylli Samir Zekiqi, i cili shënoi 14 pikë dhe 2 gjashtëshe, 6 kërcime e 6 asistime. Therandasit ishin ata që e filluan më mirë ndeshjen, me një seri prej 6-0 fal 5 pikëve të Altin Morinës dhe një gjuajtje të lirë të Finerit. Mirë po Vendasit e Pontës u përgjigjen me pikët Orim Zenelajt dhe depërtimin me kosh faull dhe një gjuajtje të lirë të Kanadas, më pas me treshën e Sandesit dhe dy gjuajtje të lira të Blend Matoshit duke realizuar seri prej 10-4 dhe ku në semafor kishin mbetur 6 minuta 12 sekonda deri te fundi 10 minuta të para, rezultati ishte barabart 10-10. Në vazhdim, Sanders dhe Zekiqi realizuan pikë të ndërsjelltën për 12-12, ndërsa loja në këtë qastu u karakterizua me seri të treshëve nga të dyja ekipet. Fillimisht qëlloi treshe Elliot Cole, nga ana tjetër u përgjigj Altin Morina, por në skenë doli Blend Matoshi, i cili megjithatë i dha përparësi Vendasve të Pontës prej 18-15, kur kishin mbetur më pak se 4 minuta lojë në këtë çerek. Deri në fund të këtij çereku, Ponte Prizreni shtoi përsin përmes shënimeve të dyshës Cole Canada, që realizuan ka 4 pikë secili, dhe rezultati përfundimtar 10 minuta të para ishte 27-21 për Ponten. Në çerekun e dytë Vendasit u bën edhe më agresiv në mbrojtje, duke i lejuar vetëm 3 pikë Golden Eagle Yllit në 5 minuta e gjysmë, ndërsa në sulm përmes Kollit kësaj treshe të Hollit dhe më pas këtij 2 pikësh të Kanadas, kur kishin mbetur edhe 4 minuta 34 sekonda para mbylljes së pjesës së parë, krijuan përsi prej plus 13 pikëve, 37-24. E përsia e Vendasve në fund u shkri në 10 pikë, pas kësaj gjuajtje të Mekiq dhe skuadra shkua në pushim me rezultat 42-32 për Ponte Prizrenin. Loja e mire Vendasve vazhdoi në çerekun e 3, ndërsa mysafirët në këtë pjesë loje ishin katastrofal për 3 pikë, duke shënuar vetëm një treshë nga 8 tentime. Nga ana tjetër, Ponte Prizreni tentoi vetëm 4 herë, por realizoi 2 treshe përmes Mendrit Ademit dhe më pas edhe Arnold Sandesi, pas shënimit të të cilit Ponte Prizreni krijoi përsin më të lartë në ndeshje plus 16
55-39, ndërsa kishin mbetur edhe 5 minuta e 13 sekonda deri në fund të qerekut të tretë. Në pjesën e mbetur, mysafirët arritën të stabilizohen deri diku dhe zbutën disa avantazhe në 11 pikë, fanje së rije prej 6 pikëve të Gjallën Perrit dhe 5 pikëve të Altin Morinës, i cili me këtë treshë në fund të qerekut vendosi rezultatin final të 30 minutave lojë, 63-52. Qerekun e fundit, Golden Eagle Ylli filloi stuishëm me një seri prej 17-6 në 5 minuta e 25 sekundat e para të udhëhequr me 7 pikët e Valon Bunjakut dhe 5 të tjera që i shënoi Samir Zekiqit, duke barazuar rezultatin e 69-69. Në fakt, kjo seri e skuadrës Arben Krasniqit ishte momenti më i ndritshëm në këtë ballavaçim për Verdhëzinjët, pasi ata në 3 minutat e ardhshme patën 6 tentime të pasuksesshme nga loja, duke mos qelluar 2 tentimet për 2 pikë dhe 4 herë huçën tentimet për treshe, kurse nga ana tjetër Ponte përmes shënimeve për 2 pikë të Sandersit dhe Elliot Collit dhe gjuajtjeve të lira të sakta të Kanadas, realizuan seri prej 6-0 duke hyrë në finisht të lojes me përsi prej 6 pikve, 75-69. Ishte Camaj ai që realizoi pikët e para për yllin pas 6 humbjeve resht për të ofruar rezultatin në 75-71, ndërsa me depërtimin e tij të suksesshëm Valon Bunjaku e shëndroi këtë duel në dram pasi semafori tregonte 75-73, ndërsa kishin mbetur edhe 20 sekonda deri në fund. Megjithatë, pas faullit të Kanadas dhe realizimit të dy gjuajtjeve të lira dhe gabimit fillestar të Meki, i cili nuk arriti të rive topin e lojë për 5 sekonda, pas presingut të mbrojtjes së Ponte Prizrenit, Sama i shkaktoi faull ndaj Elliot Collit, kurse ky e shënoi njën nga dy gjuajtjet e lira dhe evolosi fitoren e skuadrës së tij me shifrat 78-73. Ishte kjo fitoria e katërt që vjet për Ponte Prizrenin, që u këndell pas 3 humbjeve në fillim, kurse humbja e dytë rresh për Golden Eagle Yllin pas disfatës nga Rahoveci. Gjiron e ardhshme Ponte Prizreni udhëton në Misairisma për t'u takuar me Rahovecin, ndërsa Golden Eagle Ylli të dielën në pretpejen në kryendeshjen e Giros së 8. Gal Prishtina ka shënuar fitore të lehtë duke imponuar Trepçen 105-71 në ndeshjen e javës së 7 në Superligën e Kosovës në basketbol. Nga 12 lojtarët që ishin paraqitur në skuadër, 5 prej tyre arritën pikë dyshifrore te kryeqytetasi. Më efikas ishte Divine Miles, i cili shënoi 20 pikë, si dhe shpërndau 6 topa për bashkëlojtarët. Afër Milesit i qëndroi Dardan Berisha, që realizoi 1 pikë më pak, kurse kontributi i Berishës ishte edhe me 6 kërcime si dhe 5 asistime. Basketbolisti tjetër që arriti pikë dyshifrore ishte edhe qendra Faro Ali Hoxhiq, i cili takimin e mbylli me 18 pikë të shënuara. Por, Ali Hoxhiq ishte i vetmi që arriti double-double pasi mblodhi edhe 15 topa në tabelë. Mbi 10 pikë, në ndërkohë arritën edhe Mikael Tmusiqi dhe Fisnik Rugova. Te Trepça pa dyshim më i dalluare ishte playmakeri DJ Haynes, i cili realizoi 20 pikë kurse kontribuoi edhe me 8 kërcime në tabela. Me lojë të mirë të Mitrovicasit u shqua edhe qendra Javier Williams, që shënoi 15 pikë dhe bëri 6 kërcime. Në fakt, ndeshjen e pallatit në Rinis në Prishtinë më mirë nisën basketbollistët e Trepçës. Me shënimet e Hayes, Boys dhe Tahiret ata vazhdimisht mbanin në përsi prej 3 deri në 4 pikë, duke bllokuar gjithashtu sulmet e Prishtinës. Si rjedhoi që rekun e parë mbylli në favorin e tyre 27-24. Megjithatë, më të filluar 10 minutë i dytë filluan të ndryshojnë edhe gjërat në parket. Me shënimet e Milesit dhe Ali Hoxhiqit, Prishtina fillimisht mori e përsin 33-31. Nga ky moment, vendasit vetëm se ashtonin e përsin, megjithse mysafirët nuk u lejuan shkëputjen e madhe të Prishtinës. Pjesa e parë u mbyll me shifrat 52-42. E dalimi i madh filloi të bëhej në qerekun e tretë. Trepça nuk po arrinte të shfaqte lojë në pjesën e dytë. Ata për komplet 10 minuta shënuan vetëm 10 pikë duke pranuar 27. Rezultati pas 30 minutave lojë ishte 79-52 në të mirë të Sigal Prishtinës.
Tashmë kur fituesi diej në çerekun e 4-të u pa loj individuale basketbolistëve të të dyja skuadrave. I vetmi që mundohi ta mbante gjallë treptin ishte Amerikani Hayes që takimin e mbylli me një efikasitet prej 40.9% nga loja. Në fund, fitoria e Prishtinës ishte me 34 pike përsi, 105-71. Kjo ishte fitoria e 5 të krye qytetasve këtë edicion, kurse Trepça pësoj edhe humbjen e 4-të në 5 ndeshje. Bashkimi e kam poshtur peje në krye ndeshjen jashtë zakonisht dramatike dhe fantastike të gjirës së 7 me rezultat 76-73. Ndeshjen e cila pati ndryshime të mëdha në rezultat si pas qerekve, ku të parin e fitoi bashkimi 26-17, për të rikthyer në mënyrë sensacionale peja në qerekun e dytë me 24 pikë të shënuara dhe duke e limituar bashkimin në vetëm 9 pikë, dhe shkuar në pushim të mes pjesë lojve me 6 pike përsi dhe duke vazhduar dominimin edhe në qerekun e tretë, ku e shtoi e përsin edhe për 2 pikë, dhe në qerekun vendimtar skuadra hynë e përsin maksimalet e vendasve prej 8 pikëve, 64-56 për pejen, por në qerekun e 4 patëm sërish rikthim të situatës për 180 shkallë dhe efikasiteti i pejes nga loja ishte i tmerrshëm, pasi që nga 8 tentime për 3 pik, vetëm Shirko realizoi një herë, kurse për 2 pik shan nga 6 tentime, vendasit realizuan vetëm 2, dhe nëse i shtojmë edhe 2 pike të shënuara nga gjuajtjet e lira të Morganit, peja në total gjatë 10 minutit vendimtar realizoi 9 pik, kurse nga ana tjetër Prizrena si të vëhegjën nga playmakeri Amerikan Stevie Clark, që realizoi 10 pik prej tyre 2 treshe, në total realizuan 20 pik, dhe përmbysën minusin prej 8 pikëve, duke triumfuar në fund me 3 pikë përsi për fitoren e 4 si vjetë. Po themi, ishte kjo një ndeshje fantastike, cila përfundimisht dha sinjal se kualiteti i Superligës si vjetë është ngritur dhe ndeshjet janë bërë shumë interesante dhe të pa parashikueshme. Lojtari i ndeshjes pa dyshim se ishte fundori Stevie Clark i bashkimit me meritori për fitoren në ngushtë të Prizrenasve me 26 pikë, ku gati gjysma e tyre erdhin nga vija gjuajtjeve të lira, dhe prej nga Clark ishte perfekt dhe i pagabueshëm duke qëlluar të gjitha 11 tentimet. Po ashtu duhet theksuar se mbrojtja e pejes ishte detyruar që 8 herë të ndërhyjë në mënyrë të palejuar ndaj tij. Veç në sulm, Clark luajti edhe mbrojtje të shkëlqyeshme duke rëmbyer 6 topa dhe bëri 5 kërcime në mbrojtje, duke qenë kështu lideri vërtet i bashkimit në këtë duel. Me ardhjën e tij shihet se bashkimi ka fituar shumë, sepse edhe në ndeshjen paraprake, pavarësisht se Porca kishte ateruar nga aeroplani, kishte hyrë në lojë, Clark dëshmoi cilësinë dhe ka dhënë sinjal se do të jetë problem i madh për të gjitha mbrojtjet në Superligë. Veç Clarkut, të bashkimi u shqua dhe fundori tjetër amerikan Corey Ross, duke shënuar 22 pikë, 6 kërcime dhe shpërndar 3 asistime për bashkëlojtar. Kontributi i jashtëzakonshëm në fitoren e bashkimit dha edhe kapiteni Qendrim Biraj, që takimin e mbylli me 15 pikë, 12 prej të cilave nga distanca për 3 pikë, prej nga qëlloi 4 treshe nga 8 tentime. Alo Qendra Terik Brigjme në këtë duel nuk ishte në mesin e koshashënuesve më të mirë, por realizoi 9 pikë, por pa tjetër duhet theksuar kontributin e ti në kosha, ku bëri hiq me pak se 14 kërcime, 10 prej tyre në mbrojtje, ku po ashtu vodhi 3 topa. Për pejen që pësoj disfatën e tretë si vjetë, edhe një herë resht më i daluari ishte aloja kroate Hendrik Shirko, i cili për pak nuk realizoi double-double, dhe duelin e përmbyllë me 24 pikë, prej tyre 4 treshe dhe bëri 8 kërcime. Me lojë të mirë u dalua dhe Beç Kovaçi, që takimin e përmbylli me 14 pikë, duke mos huqur asnjën nga 6 tentimet për 2 pikë, por dobësi e tij në këtë duel ishin treshet, nga se huqi të gjitha 7 gjuajtjet për te i vijes 6.75 metra. Si thamë në fillim, kjo ndeshje ishte një nga ndeshjet më të bukura dhe më interesante të këtij kampionati, me kthesa të mëdha në rezultat. Takimi nisi i paraspeshuar, ndërsa pas 3 minuta e 11 sekondave loj, rezultati ishte 6-6, pas këti shënimi të Shirkos. Nga ky qas në 3 minuta e 49 sekundat e arshme, bashkimi u dhequn nga treshi amerikane Clark, Ross dhe Bridgman,
realizoi seri prej 13-2, të cilën e përmbylli kapiteni Qendrim Biraj me këtë treshe. Saksisht 3 minuta pa përfunduar çereku i parë. Deri në fund nuk pati ndonjë seri nga vendasit dhe rezultati final i 10 minutave të para ishte 17-26. Në fillim të çerekut të dytë me 2 pikshat e Beç Kovaçit dhe më pas Groshës që afruan rezultatin në 21-26. U përgjith sërish Qendrim Biraj me treshe për ta kthyer distancën në 8 pikë, 21-29, ndërsa ishte kryer minuta e 22 e duelit. Nga ky moment vjen rikthimi sensacional i Pejes, e cila shtrëngoi mbrojtjen jashtëzakonisht mirë dhe në 5 minutat e ardhshme mysafirëve nga Prizreni ju lejoi vetëm 2 pikë, ndërsa 6 lojtarë të ndryshëm shënuan për total prej 15 pikëve dhe kësaj radhe seri prej 15-2. Peja e shëndroi minusin prej 8 pikëve në plus 5, 36-31, ndërsa kishin mbetur edhe 3 minuta e 49 sekonda lojë. Pikët e para të portokallinjëve pas 5 minutave lojë realizoi Ross, por përgjigja nga ana tjetër ishte e menjëhershme me dyshën e Kovaçit dhe treshën e Shirkos dhe përsia Pejanëve shkoi në maksimum prej 8 pikëve, 41-33. Megjithatë Ross shënoi edhe një herë dhe skuadra shkua në pushim me 6 pikë përsipër Nikoqirit, 41-35, të cilët patën një çerek fantastik, duke limituar kundërshtarin në vetëm 9 pikë të shënuara. Çereku i tretë shkoi sipas sistemit të serive të ndërsjella, ku bashkimi filloi i pari më mirë dhe pas kësaj treshe të Rosit u ofrua në minus 1, 43-42. Ndërkohë, vendasit u përgjigjen përmes treshes së Shirkus, dy depërtimeve të Amstredit dhe Kovaçit për ta krijuar sërish e përsin prej plus 6 pikve, 52-46. Radhën e kishte bashkimi për një seri të sukseshme prej 8-0, të cilën e filloi Clark me 3 gjujtë të lira resht, e vazhdoi Bridgman me deportimin dhe e përmbylli vet Clark me treshe për ta kaluar bashkimin e përsi 54-52, ndërsa kishin mbetur edhe 2 minuta e 50 sekonda deri në fund të çerekut. Megjithatë, pjesa e mbetur foli tërësisht për Pejen dhe pas një serie prej 12-2, të cilën e filloi me 7 pikë resht playmakeri Amstret, e vazhdoi me depërtim Beç Kovaçi dhe përmbylli me treshe në sekondën e fundit Henrik Shirko për ta rikthyer përsin maksimale prej 8 pikëve. Çereku vendimtar filloi keq për Pejen pasi që në start mbeti pa trajnerin Jeronim Osharin, i cili u diskualifikua nga loja për shkak të protestave të tij ndaj dëshkimit të Shirkos me gabim personal në sulm ndaj Birajt. Ishte kjo personalia e katërt e Shirkos që u desh të ulet në bank sepse rrezikonte po të mbahej në lojë. Pas realizimit të dy gjuetjeve të lira të Clarkut, bashkimin e 5 minuta e 45 sekundet e arshme, hyri në seri prej 12-4, dhe pas 3-3 pikshave resht, dy tresheve ekspresin nga Stevie Clark dhe më pas një tjetër të Rosit, bashkimi kaloi në e përsi sërish 69-68, 3 minuta 25 sekonda para fundit. Por, kësaj here, i porsa kthyeri në parket, Henrik Shirko përgjigj me treshe për edhe një kthim rezultati dhe e përsin e vendasve 71-69. Një prej momenteve vendimtare në këtë duel ishte ky topi vjedhur i Ujkan Karanezit, cili shkoi me pas në depërtim deri në fund për barazim rezultati, kurse përgjigja nga ana tjetër erdhi në këtë rolling të bukur dhe shënim nën kosh të Martinit për edhe një epërsi minimale të Pejanëve prej 73-71, kur kishin mbetur edhe 48 sekonda lojë. Heroi i ndeshjes ndoshta mund të emërohet kapiteni i bashkimit Qendrim Biraj, i cili në çastet vendimtare këtë aksion të organizuar mirë finalizoi me treshe për t'i kaluar sërish mysafirët në avantazh 74-73, kur kishin mbetur 27 sekonda lojë. Në sulmin e radhës Morgan tentoi nga distanca, por nuk ishte i sakt dhe Grosha ishte i detyruar të shkaktoi gabim personal ndaj Clarkut, i cili i qelloi të dy gjuetit e lira për epërsi të bashkimit prej 76-73. Në 8 sekondat e fundit, Peja pati sulmin e fundit, por projektili Beç Kovaçit për 3 pikë nuk e gjeti cakun dhe kështu fitoria i takoi bashkimit, që realizoi fitoren e 4 civjet. Ishte ky çerek kur Peja ishte 8 e dobët nga loja dhe në 14 tentime që pati realizoi vetëm 3 herë. Prej 8 gjuetjeve për treshe shënoi vetëm 1, kurse nga 6-2 pikësha realizoi vetëm 2 dhe kështu në këtë çerek mbeti me vetëm 9 pikë të realizuara, duke pasuar disfatën e tretë në 7 xhirot e para të këtij edicioni. Javën e ardhshme Prizrena si tutoj në Prishtinë me derbin me Sigal Prishtinën, kurse Peja uton në një derbi tjetër kundër Golden Eagle Yllit në Therandë.
Veronikeli ka arritur dhe fitorën e dytë në Super League, pasi në ndeshjen e fundit të gjirës së 7 të dielën broma në Rahovec, mposhti Lipianin me rezultat 89-84. Ishte kjo një ndeshje tejet e ngushtë gjatë gjithë kohës dhe me finish dramatik, ku për fitorën e dytë sezonale vetëm dy basketbolistë nitrit realizuan pikë dyshifrore. Më efikasi ishte Teron Garland me 33.4 kërcime, por pa dyshim më meritori për këtë fitore të Nigrit ishte kapiteni Arti Hajdari, të cilit i munguan vetëm 4 asistime për ta përmbyllur duelin me triple-double. Arti realizoi 26 pikë, ndërto 3 treshe, shtoi 10 kërcime e 6 asistime. Nga ana tjetër, tek Lipiani, 3 lojtarë realizuan pikë dyshifrore, kurse më efikasi ishte Devine Jenkins, që duajti me double-double, prej 29 pikëve e 11 kërcimeve. Në nivel të detyrës, ishte dhe DeMarcus Stucky Jr. Playmakeri Atomik ishte shumë afër shifrave magjike të triple-double, pasi shënoi 23 pikë, kërceu 9 herë dhe shpërndau 7 topa për bashkëlojtarët, ndërsa patjetër duhet theksuar se ai në këtë duel ishte i pamëshirshëm nga distanca, duke realizuar 6 treshe nga 12 tentime. Shfaqje të mirë dhe këtë herë pati Alochandra Marquis Samuels, të cilit kësaj radhe i mungoi vetëm një asistim për ta përmbyllur duelin me double-double. Ai shënoi 18 pikë, asistoi 9 herë dhe shtoi 5 kërcime. Veronikeli nisi ndeshjen në mënyrë fantastike pasi pati seri prej 8-0 fal 4 pikëve të Garlandit dhe nga 2 që i shtuan Hajdari e Haginsi. Pikët e parë në ndeshje Lipiani realizoi përmes kapitenit Fazli Vitia, ku në semafor kishin mbetur 6 minuta e 55 sekonda deri te përfundimi 10 minutave të parë. Në dy aksionet në vazhdim patëm duelet e treshëve. Fillimisht Erhan Shola shënoi për 11-2 dhe menjëherë në aksionin pasues Fazli Vitia kundërpërgjigjet në të njëjtën mënyrë për 11-5. Që nga ky moment deri në mbyllje të çerekut të parë Lipiani me 6 pikë të Jenkinsit, 4 të Samuelsit, 3 të Stockit dhe dyshën e Pebiqit ndërmori seri prej 15-8 dhe ishte Stucky me këtë 3 pikësh ai që vullosi rezultatin në 10 minuta të para të duelit, 29-10 për Lipianin, e që në fakt ishte e përsia e parë në ndeshje skuadrës së Pajazit Ullurit. Çereku i dytë i duelit me një fjalë ishte fantastik dhe tërësisht i barabartë. Të dyja skuadrat gjatë kësaj pjesë loje realizuan nga 24 pikë. E përsia prej një pikë e krijuar në çerekun e parë nuk u lëshuan nga Lipiani deri kur kishin mbetur 3 minuta e 52 sekonda para fundit të pjesës së parë, kur Garland realizoi këto 2 pikë për barazim rezultatit 33-33. Në vazhdim rezultati u barazua edhe dy herë të tjera së fundi kur sërish Garland barazoi shifrat me 41-41. Por ashtu sikurse në fundin e çerekut të parë, Stucky shënoi këto 3 pikësh për ta dërguar skuadrën e tij në pushim mes dy pjesëve, edhe pse ai që vullosi rezultatin e 20 minutave të para të duelit ishte Brandon Scott, kështu që pas pjesës së parë semafori ishte fokusuar në shifrat Veronikeli 43, Lipiani 44. Me të filluar çereku i tretë ndeshjes, Hakinsi në aksionin e parë shënon këto 2 pikë dhe e rikthen në përsinë e Niklit 45-44. Dhe nga ky moment e përsia vazhdimisht ndërronte anë dhe rezultati nuk u barazua deri 4 minuta e 47 sekonda para mbylljes së kësaj pjesë loje, kur Arti Hajdari shënoi kjo 3 pikësh për 59-59. Por ky nuk ishte barazimi i fundit në këtë 10 minutësh. Pasi 1 minutë e 7 sekonda para mbylljes së 30 minutave loj, Jenkins shënoi këtë 2 pikësh për 68-68. Për herë të parë në ndeshje në pushim 2 minutësh mes çerekëve, Veronikeli shkoi në përsi, pasi Rinora Meti shënoi këtë 2 pikësh për 70-68. Në çerekun e fundit, drama dhe adrenalina arriti maksimumin, pasi të dyja skuadrat me lojën e tyre arritën t'i kënaqin 10 tifozë në Mizairisma dhe shumë të tjerë që duelin e përcollën për me Sart Motion. Në këtë 10 minutësh, Veronikeli në mënyrë konstante arriti ta mbrojë e përsin, madje avantazhi i tyre shkoi deri në 7 pikë, 8 minuta e 44 sekonda para fundit kur Garland shënoi këtë 3 pikësh për 77-70 dhe 6 minuta e 25 sekonda para fundit kur Arti Hajdari shënoi këtë dyshe për 79-72. Në vazhdim, Lipiani me 6 pikët e Jenkinsit dhe 2 të tjerave që i shtoi Samuels ndërmori miniseri prej 6-0 për të ngushtuar maksimalisht rezultatin e 79-78. Dhe kur u mendua që në këtë duel do të bëhet edhe një herë përmbysja e madhe në rezultat, ajo nuk ndodhi. Nikli i prirë nga Garland që shënoi 2-3 pikë sharadhas ndërmori sërinë në nokautit prej 6-2.
por më këtë gjë nuk u pajtuan Staki dhe Jenkinsi. Kur kishin mbetur 1 minutë 42 sekonda para fundit, Staki faulohet dhe konkretizon dy gjuajtjet e lira për ta ngushtuar edhe një herë rezultatin e 85-82, kurse shënimi Jenkinsi 13 sekonda para fundit, pas kërcimit në fazën e sulmit të Besmir Nulit, e bëri finishin të paparashikueshëm, duke e ngushtuar rezultatin edhe një herë në maksimum, kësaj radhe 85-84. Megjithatë, basketbolistët e Lipianit në vazhdim nuk arritën të shënojnë pikë, ndërsa nga faullët që shkaktonin të pagabueshin ishin dyshja Garland Hajdari, të cilët realizuan të gjitha nga dy gjuajtje të lira që patën në dispozicion, dhe Arti Hajdari me këto dy gjuajtje të lira nga penalet vendosi rezultatin përfundimtar të duelit 89-85. Kështu, Feronikeri me plot merit arriti fitoren e dy sezonale, ndërsa as pas 7 gjirove të zhvilluara, Lipiani nuk e përjetoi shijen e fitores. Në gjirën e ardhshme, Feronikeri u ton në Mitrovic për të përballur me Trepçen, ndërsa Lipiani pushon.